Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Nëse në Bruksel mbahet takimi në nivel të lartë në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd, në ndërmjetësimin e përfaqësuesit të lartë Joseph Borrell dhe mbështetjen e përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, do takohen kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Takimi do të përqendrohet në diskutimin e progresit të arritur deri më tani dhe hapat e ardhshëm të dialogut. Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Qytetarët që shkuan të shtunën për të vaksinuar në sallën njëtetori u kthyen prapa pasi salla ishte e mbyllur dhe stafi mjekësor nuk ishte aty për të ofruar shërbime. Qytetarët u ankuan se nuk janë njoftuar për mbylljen e qendrës, derisa koordinatori Niman Bardhi tha se personat në terminet e para janë vaksinuar. Recep Morina të shtunën mesdit erdhi në sallën njëtetori për t'u vaksinuar për pas sukses, pasi sala ishte mbyllur për vaksinim. Këm qenë ma heret, këm më refuzue asrën. S'këm dash me marë ato, erda sot me marë, po që sës po punoj kanë. Polisi dulën der, trokita dulën polisi në der, ta nuk punojnë sot. Nuk kem kur farë informacionit tjetër, kështu që duhet më këtim shpe. E si asnjëherë, hyrja e salës ishte pa grumbull të qytetarëve për para. Për dalim nga vikendet e kaluara, këtë shtunë sala e vaksinimit njëtetori në Prishtinë nuk është duke punuar, e qytetarët që ardhen të vaksinohen kundër COVID-19 janë kthyer mbrapa derisa nuk është dhënë asnjë njoftim se sala nuk do të punojë sot. Për vaksinim në këtë qendër erdhen edhe çifti Rama, por që u kthyen pa u vaksinuar. Polisi u lajmëru, thashtë te në tonë, thashtë e ko pëshim, a i pëshim, sot e kom pëshim, me morë vaksinën, së për në lejën. Në thanë sot s'punuin, dhe a i ditë honën. Ndonë se qytetarët këthe ishim prapa të zhgënjyër, koordinatori qendrës një tetori Niman Bardhi ka thënë për mes telefonit se terminet e përcaktuar janë vaksinuar. Të gjithë qytetarët që kishin terminet e përcaktuara me kohën e parapar, janë vaksinuar, ndërsa si qenin të informuar edhe më herë çdo ditë e rregull punë fillon në ora 7 dhe përfundon në orën 20. Fundjavat e kaluara në sallën njëtetori janë dhënë doza të vaksinës deri në orën 13. Rreshjet e mëdha të shiut dhe breshri që ran ditët e fundit u kanë shkaktuar dëme të mëdha fermerve. Skenderaj, Vushtria dhe Podujeva e Obiliqi janë komunat më të goditura. Madje në fshatin Graboc dëmet nga breshri janë të mëdha. Kronika e gazetarit Visar Shatrolli sill detajet. Shumë dëme në kultura bujqësore ka shkaktuar shiu dhe breshri në disa komunat të Kosovës. Skënderaj, Vushtri, Podujeva, Obiliqi janë komunat prej më të goditurave. Madje në fshatin Grabos të Obiliqit dëmet që breshëri i la pas vetës janë të mëdha. 8 hektar plantacion me kumbulla, dardha, molla, lajthi pothuaj se kanë shkuar dëm. Ka shkaktu dëmë në plantacione, si kur këtu që përshin edhe në kumbulla, në molla, në dardha, edhe në grënie një pjesë e madhe me të pavshi, edhe në misër, edhe këto dikush që mjerët me bujqësi, me përim kulturë, edhe ato fushore ka shka këtu domë, edhe sera të përafër është një domi konsiderushëm. A i thot se edhe ato që kanë mbetur në përdegë vështirë se do të shpëtojnë, madje si pas ti 80% e të mbjellorave në fshatin Grabot që janë dëmtuar. Mbjellja tyre, se di, tash edhe pak edhe ta prodhus që e ka morë, to se di, bosë të vine po flasë që diçka është që mos skopi këty në kërgjë. Absolutikisht kërgjë, po doket se zakonisht edhe ma heret kër ka rabreshën edhe ato që kanë mjetë, kanë qenë dëmtume dhe kanë pësu. Për dëmet që janë shkaktuar, zyrtarë të Obiliqit kanë dalë në terren. Drejtori bujqësisë në këtë komunë, Bejtullah Mjekiqi, ka thënë se do të bëhet vlerësimi dëmeve e më pastaj për aq sa ka funde komuna do t'i kompenzoj. Dje më njerë mas dite, sot të nditen i kemi njoftu gjithë fermert që të pregadisin fotografit, kërkesat dhe në pejtëhonës fillojmë edhe komisioni me dollë bazë kërkesa, pres që edhe Ministria Bujqësisë do t'na dalë ndim. Ndërko shiu e breshori i madhë që ka rënë, ka dëmtuar grurin e shumë sera tjera të mbjellora me perime.
Të ndëruar teleshikues, kaq kishim për këtë edicion, do të takohemi sërish me informacionet më të reja këtu në televizionin tonë në RTK. Miru pafshim dhe ditë mbarë.